Mua? Po. Sinqerisht, është njeri i mirë qështu përgjithësi, është karakter pak çuditshëm. Pse më? Pse më çuditshëm? Pak je çuditshëm. Pse? Të gjithë më dukeni pak si çuditshëm këtu. Ah, po mirë, po që dukemi të gjithë, mos thojmë veçanti ti, më thënë duket i çuditshëm. Pa pse ti nuk je e veçantë? Që çuti? Ti nuk je e veçantë, Mateo. Ti më the, nuk pyton. Ti më the je i çuditshëm. Pastaj the jeni gjithë çuditshëm. Pyetja ishte për mua, konkretisht. Okej, ehm Më dukesh si jashtëtokësor, sikur s'je mirë. Që Mateo, në ke ardhur djalë. Alien. Ti je alien. Mateo është alien. Ju, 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 ju. I come in peace. Sa to, ata me stregishta, jo, po drejka, me stregishta, I come in peace. Që të moment. Ka qenë një kështu i lojë me aliena, që vinte ai, Edhe lëvizte kështu në bande. Diu, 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 diu. Shem, ça do është inspiru? Se di kam unë këtë lojë. Po çfarë sillet si alien? Se ka luajt çfarë lojë, çfarë lojë me aliena ka luajt. 100%. Ha, të po bëjt për vetë tash. Logjik. Tani unë nuk thash personalisht vetëm mua, se kam pa e kupton edhe ta kam thënë para sa ditë. Je të bë sikur si një çun super e mirë. Pse po qesh? Ua. Ç'ky ke soprano? Mos lumturo ka çu. Vazhdo, vazhdo ndërpreva.